Mos fol pa Që ka lidhje. fare ky? Pas ka ardhë ky me na bë. Do vish ti, ça do bësh ti këtu për kaq sa ke ardhur? Ça do bësh? Do merresh me mua që kam që nga dita parë? Edhe unë që nga dita parë kam. Që kur? Bëre ca pushime ande dhe erdhe, pse s'merresh me Eglin? Nuk quhet ajo. Pse s'merresh? Jo, Me ke kë, me Eglin? Po, ke fillu të merresh një çik me Eglin, se nuk je i sigurt. Me kë, akoma, se me kë duhet merresh, me Gertën apo me Eglin? Prandaj po e Zemra, bën këtë gjë. betohem, o po ti je peshku im, më shpirt ti je lepur im, flet Si lepuri me t'marrë- gjatarin, lepuri i vram i plagosëm, Thotë kështu. cop cop me zor merr frym, do mu kap me gjatarin, gjatari me pushkë Ça në krah. gjatari je ti më Po rri më gjatar zemra ime, rri trungu. futja gjumë, Po mos ku i fol ke pa trungin lidhje. ti më ti s'e ke haberin, Po ti ik thu më ça është zemra ime. puzzle-i. O shpirt, Ti s'di ça o është shpirt. puzzle. O zemra ime, e di dhe kam lujt para shumë kohësh, po e Ti harroj më sot shpirt the, se. o Aldo, nuk tha sot Po ky mirë, ça është, okej. nuk e dinte ça ishte puzzle-i. A ka në gjatë keq, Elal? Leje se ti s'dije gjë tjetër, po leje. Ça s'dija më? Mos u fut. Qa është gjithë veç ma thuj gjatë drejtën. Ça s'dija më tjetër? A ka në gjatë keqe se nuk di qa puzzle-i, po s'di moj vajzë, di qa është shahu. Antagonizëm po. Dim. Kush? Si s'e dija më, a bashti, e shpjegova. Po i them leje se s'di antagonizëm. Po jo, pra jo, Leje pa. pra. E di pse i duket vetë gjatar, se ka hedhur peliçën. Edhe e shfutë në rol. Më ka zoti mu, o ti. Ka hedhur atë Ti gunën. je bloz, o zemra ime, s'ke pik loje ti të ka maru loja jote. Mirë, vazhdo. Ajde, Ta me kam mu thonë s'ke me më, kohën mu kur mos ta maru fol më. loja. Me mua e ke mbyll, nuk flet më fare. Që hi, Harroja. Si që meni. Dëgjon pallavrat e O tua. Gerta, po ti e ke vra vetën moj zemra ime, s'ke ku merr hak.